Mirë mama të gjithëve. Një ide e odës ekonomike e Zvicër Kosovë, së bashku me Federatën e Futbollit të Kosovës dhe kompaninë apo fabrikën e prodhimit të orëve zvicerane Pierre Dorosh, ka treguar se sporti mund të jetë në funksion të biznesit. Gjatë këtij emisioni do të diskutojmë edhe tema të tjera që kanë të bëjnë me bashkëpunimin ndërmjet Kosovës, prodhimeve kosovare dhe diasporës kosovare, si edhe bashkëpunimin ndërkantonal në shtetin helvetik. Për këtë temë kam ftuar në studio zotin Agim Shahini, kryetar i Aleancës Kosovare të Biznesit. Mirë sërdët. Zotin Driton Araj, shef i zyrës së odës ekonomike Kosovës Zvicër në Prishtinë. Mirë zotin Araj. Ndërkaq që përmes Skype-it kam në lidhje tre personalitetet të njohura në Zvicër, zotin Stefan Sarkani, kryetari i odës ekonomike Zvicër Kosovë. Bonjour monsieur Sarkani. Bonsoir. Zotin Bernard Shalon, prezidenti i Kombëtarës së Kosovës, një personalitet mjaft i respektuar në Kosovë për shkak të punës që ka bërë me ekipin e Kombëtarës së Kosovës. Bonsoir monsieur Shalon. Zotin Jacques Pito, pronari i fabrikës zvicerane të orëve Pierre Dorosh. Bonsoir monsieur Jacques. Po fillojmë bisedën. Merci. Po fillojmë bisedën në studio me zotin Driton Alaj, i cili do të bëjë një prezantim të shkurtër sa i përket idesë për që kanë kjo odë së bashku me Federatën e Futbollit të Kosovës dhe fabrikën e orëve Pierre Dorosh. Si që cekët më herët, ideja e kësaj ore vjen prej iniciativës odës ekonomike e Zvicër Kosovë, konkretisht kryetarit zotit Sakani, në bashkëpunim me fabrikuesin e këtyre orëve dhe zotrinë në fjalë monsieur Jacques Epito. Drejtar, ku të shku me konkretizimin e idesë, cila është ideja e këtij bashkëpunimi? Ideja e bashkëpunimit është që të fabrikohet një orë me një seri të limituar, ku do të jetë harta e Kosovës, si dhe prapa do të jetë logo e Federatës së Futbollit të Kosovës. Që do thotë që kjo orë është dedikuar vetëm për, si më thonë, përfaqësuesin e futbollit të Kosovës dhe Federatën në përgjithësi. Federatën, po. Mirë, po kalojmë te zoti Sarkani për të marrë një shpjegim pak më të zgjeruar sa i përket idesë për fabrikimin e kësaj ore dhe bashkëpunimit që ka oda ekonomike Zvicër Kosovë me Federatën e Futbollit të Kosovës dhe fabrikën e orëve Pierre Dorosh. Bonsoir tout le monde. Écoutez, il va falloir donner quelques petites explications techniques concernant la présentation. Monsieur Epito va s'en charger à rectifier deux, trois petits détails là, sans importance. Donc l'idée c'était que la fabrique Pierre Dorosh a mis sur pied cette montre d'exception avec un mouvement uniforme. Je laisserai détailler le professionnel dans ce domaine-là. Një sistem të veçantë të akrepëve, domethënë ku dojmë të kemi komercializimin dhe marketingën me diasporën, sigurisht po edhe në botën shqiptarofolse në Kosovë, në Shqipëri. Sigurisht zoti Epito mund të jep edhe detale më të shumta në lidhje. Faleminderit, do të flasim me zotin Pito sa i përket detajeve teknike të orës. Votre sélectionneur national, M. Bernard Chaland, qui a été également mon entraîneur. Gjithashtu edhe trajneri im kemi diskutuar, domethënë, duke marrë parasysh se kemi një pasion të përbashkët, edhe një pasion në Kosovë faktikisht edhe këtu duke marrë parasysh gjithashtu pasionin që kosovarët kanë për futboll. Edhe mendova që është me rëndësi edhe me interes që jemi të dytë nga një rajon, domethënë ku prodhohen orët, si zoti Shalon si unë. Ashtu që mendum që do të jetë interesant që të propozojmë një produkt me ngjyrat e Kosovës, me kodin e vendit e Kosovës. Kem pas një përvojë të ngjajshëm me Brazilin, kur e kanë fituar hyjin e 5 në kupën botërore. Kem pas bërë me një markë tjetër. Gjithashtu ora me seri të kufizume për tregun. Në më thonë e kisha atë ide në ngjajshëm
për me komemoru Federatën Kosovare gjithashtu, që të prodhon, do me thonë, një produkt zvicran, do me thonë me sistem me ndërlikime, në mënyrë që të legitimisojmë, do me thonë, Federatën ndërkombëtare, do me thonë. Cilat janë format e teknikës zoti Zhaki sa i përket përpunimit të kësaj ore, në çfarë detaje teknike keni përdorur dhe sa mund të arrini të promovoni simbolit të Kosovës edhe të internacionalizoni detaje të tjera brenda simbolit të Federatës së Futbollit të Kosovës. Unë mund të ju tregoj, nuk di apo shikohet mirë, por kjo është ora, si duket. Do me thonë në mes, kemi hartën e Kosovës, me 6 yjet, do me thonë për 6 komunitetet të vendit. Mandej keni edhe 6 akrepe të vegjël të sekondave. Do me thonë, akrepi i parë niset prej 0 deri në 10, mandej kthehet në fillim. Ku fillon akrepi i dytë deri në sekundi 20. Do thonë, janë sisteme të ndërlikuara. Do me thonë, kemi 6 minoritete dorë për dore. Mbrapa kësaj ore, do me thonë, do të gdhenmi, do me thonë, sponsorizimin e Federatës të Futbollit të Kosovës, me substancën e shitjes të këtyre produkteve, me thonë mbrapa orës, thonë si që po e shifni këtu, do të jetë logoja e Federatës Futbollit Kosovës. Do me thonë për me konkretizu partneritetin tonë, me thonë pjesën e mbrëmshme mbrapa orës. Me thonë janë të kufizuar, do me thonë një seri e parë me 500 orë, që është një numër i vogël në fakt. Do me thonë për çdo shitje të orës, do me thonë është një shumë që do të i dorëzohet Federatës, do me thonë shitjen e produkteve helvetike, zvicrane. Faleminderit shumë Zhaki Pitot. Kalojmë te përzgjedhësi i Kosovës zoti Shalon, i cili tash po i drejtohet opinionit kosovar për një pozicioni tjetër. Zoti Shalon, sa po ndikon ndërlidhja e sportit dhe biznesit, si do të ndikoj kjo brenda ekonomisë, së biznesit të sportit, por edhe në lidhjen që mund të kenë të ardhmen mes Federatës së Futbollit të Kosovës dhe ekonomisë zvicrane. C'est pour qui la question? Pour Monsieur Chalante. C'est pour qui la question? Alors, Monsieur Chalante, la question c'était pour vous. Je ne sais pas si vous m'entendez. Ah, voilà, c'est Monsieur Chalante, bravo. En ce qui me concerne, bon, moi je ne vais pas m'occuper du business. Sa më përket mu, sigurisht nuk të mirë na unë me biznisin. Il est clair que Është e qartë që le monde dans lequel je vis, bota në të cilën jetoj unë, je suis arrivé de Suisse, on m'a demandé d'apporter de la discipline. kur jam marrë prej Zvicrës, kanë kërkuar që të sjellë disiplinë. C'est très utile. Do thonë, është sigurisht diçka shumë e rëndësishme. Cette montre est quand même une montre exceptionnelle. Është një orë e jashtëzakonshme, Et elle est assez symbolique aussi. edhe është gjithsesi është simbolike De ce qu'on recherche dans une équipe. për atë që po kërkohet në një ekip të futbollit, pasi që shpresoj spaku që këto akrepët e orës, djathtën edhe të majtën, janë është sigurisht është struktura e futbollit, është lojtari i parë që ja xhun topin dytit, i dyti, i treti, edhe sigurisht që në fund shpresojmë që do ta japim gollin. De football.
më thonë është ngjajshëm me ekipin e futbollit edhe sigurisht që marrëdhënia në mes Kosovës edhe Zvicrës është shumë e madhe, shumë e rëndësishëm. Për mua domethënë është Suisse notamment, shumë e rëndësishëm që ka shumë kosovarë që janë në Zvicër. de cette équipe de football, le soutien qu'il y a dans cette équipe, et puis le fait voilà, de Mandej- concevoir une montre, Mandej edhe fakti që të faire un petit peu de business avec të une montre të jipet një orë, të bëhet biznis me një orë, symboliste është një simbolik më merr mendja du Kosovo, të ekipit kombëtare të Kosovës që është në zhvillim qui essaye de s'affirmer en Europe. të madh, faktikisht që mundohet të afirmohet edhe që të bën operacione shumë të mira. Edhe me një farë mënyrë është win-win në mes Kosovës, Federatës Kosovës, edhe sigurisht edhe projektet zvicrane. Do me thonë edhe këto marrëdhënie që janë shumë të ngushta. Zoti Shalon, Monsieur Chaland. keni bashkëpunuar në idetë teknike mes ideve sportive dhe atyre teknike që vinë nga fabrika Pierre Dorosh. Do me thonë, si keni punuar në arritjen e këtij koncepti të përpunimit të kësaj ore për të futur brenda konceptin idenë e futbollit edhe të simbolive të Kosovës, por edhe të biznesit në anën tjetër. Du business pas, parce que Jo, c'est për pas biznis mon jo, se nuk është fusha imja, essayer de faire la meilleure équipe po jo mundu që ta bëjmë gjithmonë ekipin më të mirë për Kosovën. du symbole, Sigurisht që kemi diskutuar për simbolën, de l'aspect extérieur, për aspektin e jashtme të orës, për teknikë. oui, de représenter Gjithsesi, jo mundu që të përfaqësohet Kosova les étoiles, në ensuite de faire përmes apparaître yjeve, le të jetë symbole harta, de la fédération. edhe mandej sigurisht edhe simboli i federatës që ka qenë në rëndësishëm edhe kemi diskutuar në lidhje me këtë temë. C'est une très belle montre, Është një urë shumë e bukur, elle est proche du Kosovo, është e afërt me Kosovës. frontières que l'on voit de par les Po i shohim edhe kufit, po i shohim yjet e Kosovës. montre seulement de voilà, une montre pour illustrer Nuk ka vetëm një orë për me simbolizu vetëm ekipin kombëtar rreth futbollit. Sigurisht është gjithashtu futbolli që është shumë i rëndësishëm në Kosovë, po gjithashtu ekipi kombëtar që është në zemrën të gjithë kosovarëve. c'est une belle montre. Por është gjithsesi ta keni parasysh që një orë shumë e bukur, është e mrekullueshme, mund të jetë një dhuratë, një dhuratë e jashtëzakonshëm Kosovo que les për joueurs pourraient njerëzit e Kosovës, që më thonë edhe lojtarët kosovar mundën me adhuru familjarëve të tyre, është simbol je dirais qui représente që përfaqëson shumë mirë Kosovën. et moi je suis en plein dedans. Edhe unë do me thonë është një projekt që më pëlqen shumë, që është solidaritet, është puna, është përkushtimi i futbollit, Une image që është edhe imazhi gjithashtu shumë pozitiv të vendit tuaj. Faleminderit, do të ja mendimin e zotit Sarkani sa i përket komercializimit të idesë së përpunimit të kësaj ore dhe përfitimet që mund të kenë të dy komunitetet, edhe sporti kosovar, por edhe komuniteti i biznesit në Zvicër. Exactement, donc comme M. Epito Zoti Epito vous a mentionné, c'est ju të regoj do me thonë që është një lëvizje jashtëzakonshëm, unike në botës, do me thonë që e kanë zhvillu, do me thonë me këto akripët retrograde, do me thonë është diçka e veçantë. Do me thonë janë sisteme të ndërlikume. Sigurisht që mandej për sa i përket biznisin, sigurisht që oda ekonomike dhe prodhuesi i orës, sigurisht është diaspora kosovare dhe shqipforse në botë, do me thonë mund të jetë në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara, që sigurisht që do të jetë e targetume faktikisht për të blerë ora të tilla, që mund të themi që është që ka prezentimin luksos faktikisht. Do me thonë këto janë orë që kushtojnë. Do me thonë është për afërsisht 12.000 euro, që sigurisht i targetojmë njerëz që kanë shije dhe që i kanë mundësi, do me thonë, në botën shqiptaro-folse. Më thonë janë vetëm 500, është një edicion i kufizuar vetëm me 500 ora që do të shiten edhe nuk do të jetë tjera. Faleminderit, do të them në studio ju lusë të tre të rini në linje
Pasi që do të kthehemi prapë me pyetje të tjera dhe për shkak sa i përket bashkëpunimit mes Federatës së Futbollit të Kosovës dhe Odës Ekonomike Zvicër Kosovë në raport me fabrikën e orëve Pierre Dorosh, por edhe për ide dhe tema të tjera ekonomike. Zoti Shahini, si mund të funksionojnë në botën e biznesit idetë e bashkëpunimit mes sportit dhe biznesit përgjithsisht? Ky lloj komercializimi i kësaj ideje është edhe një prezantim i sportit kosovar dhe i simboleve të Kosovës. Së pari duat që në emën të Aleancës Kosovare të Biznesit të përshëndes zotin Stefan, zotin Shalan, zotin Zakin Prito dhe fabriken e cila Pierre Dorosh, e cila ka marrë përsipër një prezentim të Kosovës përmes brandit të vetë të njohur ndërkombëtarisht, e që kjo do të ndihmon Kosovën në ndërtimin e imazhit më të mirë përmes sportit dhe përmes brandit të njohur tash të kësaj fabrike. Kosova dhe integrimi i Kosovës është proces dhe sikur në Kosovë politikajnë të Kosovës janë lodhë që ta promovojnë edhe më tutje Kosovën dhe të sjellin njohje të reja, të ndërtojnë imazhin e më të mirë për Kosovën, dhe kjo është tash edhe në dorë të sportistave, edhe në dorë të muzikantëve, në dorë të bizneseve, që këta janë promovuesit e brandit më të fuqishëm dhe më të qëndrueshëm. E përmendi zoti Shalan që kjo mund të jetë një dhuratë e mirë. Nëse një futbollist i njohur i Kosovës mund të dhurojë një hyrje tjetër botëror, një kësaj lloji dhurate, kjo me të vërtetë ishte një lloj afirmimi i simboleve të Kosovës. A mund të përdoret edhe në këtë formë? Kjo orë shikoha me vëmendje, e cila ka më shumë simbolikën shtetënore të Kosovës të prezentuar se sa vetë brandin e orës të fabrikës. Kjo do të thotë që kjo mund të jetë së pari si dhuratë e kësaj fabrike për Kosovën, dhe së dyti përmes dhuratës të kësaj ore ne mund të krijojmë imazh tek personalitetet e ndryshme botnore që konsiderohen dhurata në shaj falënderimi ata që kanë bërë për Kosovën diçka, dhe ne kemi shumë miq ndërkombëtar që kanë bërë për Kosovën shumë, dhe nuk kemi pasur diçka mundësi të kësaj natyre të vlefshëm t'i dhurojmë Kosova. Për detaje tjera, zoti Alaj, a ketë një apo jo ide të tjera të fushës ekonomike përveç orës sa i përket bashkëpunimit në mes Kosovës dhe Zvicrës dhe investimeve të përbashkëta? Po, ide tjera përpos orës jemi tash në kantonin e Juras në vendin Leboa, ku është duke u ndërtuar një qendër distribuimit dhe prezantimit të produkteve. Ideja është për me mujt me prezantu produktet kosovare, prodhuesit kosovar në tregun zvicran. Këtë jemi duke e ndërtuar në bashkëpunim me zotin Nusret Berisha, që është duke ndërtuar këtë qendër. Kjo qendër do të shërbejë gjithë prodhuesve kosovar që dëshirojnë që përmes udhës ekonomike Zvicër Kosovë të prezantojnë prodhimet e tyre në këtë përpos prezentimit edhe distribuimit në tregun zvicran. Të kalojmë te zoti Sarkani. Zoti Sarkani, sa mund të ketë një bashkim të kapitalit të diasporës kosovare kur bëhet fjalë se kapacitetet janë të jashtëzakonshme. Kapacitetet ekonomike të diasporës kosovare në Zvicër janë shumë të mëdha. Nevoja për të distribuar produktet e Kosovës në Zvicër po ashtu janë të mëdha, ndërkaq që si e shihni mundësinë e përqendrimit të fondeve në vende të caktuara, për shembull duke për zgjedhur kantonin Jura si një vend ku mund të filloni
një ide të tillë të bashkimit të kapitalit dhe të investimit që do të shërbejë ekonomisë së kantonit të Zvicrës, por edhe produktët kosovar që të distribuojnë produktet e tyre atje. Qui aideront certainement les producteurs kosovars à distribuer et à proposer leurs produits au marché suisse. Écoutez, la situation est la suivante. Nous Situata avons është déjà e bien tillë. entamé les Kemi discussions filluar concernant diskutimin la mise en place, për implementimin la création edhe de ce zbatimin, centre de krijimin e kësaj qendre diffusion et distribution të des produits shpërndarjes të alimentaires, industriels et autres. distribuimit të produkteve veshmbathjes, të ushqimore, janë produkte që nuk prodhohen në Zvicër, në kantonin e Juras ose në Zvicër. Sigurisht që nuk dojmë të bëjmë konkurrencë në ekonomisë zvicrane, gjithmonë kërkojmë një biznis që është win-win, ku do të fitojnë dy pala gjithsesi. Siç e tha dhe zoti Dritoni, kena diskutu me zotin Berisha për me kriju këtë qendër. Tash kanë mbetë çështjet administrative, juridike, domethënë në autoritetet e Juras në të ardhmen, ndoshta vitin e ardhshëm, nëse gjithçka shkon si duhet, nëse edhe situata shëndetësore përmirësohet. Po për neve është gjithsesi me rëndësi që të promovojmë ndërmarrjet kosovare që të mund të gjenden punë për të rinjt kosovar në Kosovë, që të mbesin në vendin e vetë dhe mos të emigrojnë gjithsesi, që të stabilizohet popullata kosovare në Kosovë. Mandej gjithsesi paralelisht duke përforcuar strukturën ekonomike të kantonit të Juras dhe do të thonë kretë hapësirën e Juras në vendin tonë. Thonë qëllimi jonë është të bëhet një farë balancimi, një ekuilibrim të punës dhe të përfitimeve në të dy anët. Sa mund të kontriboni në bashkimin e kapitalit të bizneseve kosovare përmes ideve sikur një qendër e tillë për shembull, në mënyrë që të bashkohet kapitali, të krijohet një fond dhe të përfitojnë prej shoqërive aksionare më shumë biznese, por edhe një kanton i veçantë siç është Jura. Écoutez, ça, de toute façon, nous, on travaille uniquement avec les membres de la Chambre de commerce. Na punojmë vetëm me antarë të odës ekonomike, do të thonë me antarë të odës ekonomike zvicrano kosovare, mandej, do të thonë përmes odës ekonomike shiqojmë na strategjinë e nevojshme. Nëse dëshirojnë të promovojnë një produkt. Po gjithsesi duhet të jemi njëherë antar të dhomës ekonomike, e mandej shiqojmë cilët projektet mundëm t'i zbatojnë. Ju e kisha kthy çështjes së orave. Unë mendoj se 500 pjesave është një ide shumë e mirë, që me tregu që janë të jashtëzakonshme, eksepsionale. Sigur se për veturet, e dim se kosovarët i dojnë shumë veturet, e dini BMW, Mercedesat e tjerat, ka numër shumë të madh, milioneve. Mandej këto markët që janë të eksepsionale, do me thonë ka seri të kufizume, njëta gjafi lejnë edhe për orat, do me thonë duhet me pas një numër të kufizum, që me mbet ai farë. Ajo, do me thonë, të mbesin të jashtëzakonshme dhe nuk e di tash fabrika gjithsesi çishe shqyrton ose çishe analizon situatën, po ne mendoj se 500 nuk jam unë ai që do ta vendosi, po mendoj se 500 është një numër, është një strategji shumë e mirë, që të mbeten vetëm 500 pjesa, do me thonë ata të parë që i blenë janë ata që e përfitojnë, do me thonë prej kësaj. Mirë, shkojmë njerë të zoti Zhaki Pito për të marrë opinionin e tinaj sa i përket distribuimit të orave, a mund të distribuojnë këto ora vetëm në formën online, apo do të ketë format të tjera të distribuimit dhe si do t'ju ofrohen këto ora klientëve potencial të cilët duhet të pajisin me këtë lloj ore me simbolet e Kosovës. Alors, la distribution a été définie avec des critères qui sont Distribuimi, do me thonë, janë definu, do me thonë, me kritere që janë nuk janë të zakonshëm, se zakonisht në Zvicër i shesim, do me thonë, përmes shiturëve të tyre, faktikisht, përfaqësive të tyre, në vende të ndryshme të botës. Po këto orë, do me thonë, do të shiten vetëm online. Do me thonë, i kene përmes website-it,
Pierre de Roche. deux chambres du commerce, c'est-à-dire Mandej gjithashtu në dy odët ekonomike, domethënë në Prishtinë apo në Zhenevë, në Zvicër. Mandej kemi rezervuar gjithashtu 50 pjesët e pare, domethënë do të jenë në dispozicion të Federatës Kombëtare të Futbollit. Si që dini, kena organizu gjithashtu me ekipin e Brazilit. Nëse lojtarët e ekipit dëshironin ta blenin orën e tyre, kishin prioritet gjithsesi. Où ils pouvaient acquérir, par exemple, le numéro 9, le numéro 1, le Mund numéro të 3. kërkonin ta kenë numrin 1, 9, 11, domethënë 50 orët e para të numëruara faktikisht do të rezervohen për Federatën e Futbollit të Kosovës. Donc, il y a ces trois channels ces trois Do të thonë të tri mundësi të komercializimit, tri la chambre du commerce, notre entreprise Pierre de do Roche, të thonë et également la fédération. Federata të futbollit, kompania jonë Pierre de Roche apo edhe odat ekonomike. Et puis voilà un petit peu la Në të tri mënyrat de të 600 distribuimit edhe të J'aimerais aussi komercializimit préciser të que si nous avons orës. réalisé que 500 composants, Ne kem 500 vendosur pièces, të kem vetëm 500 euros, 500 copa c'est pour légitimer për me legjitimizu l'introduction du Kosovo dans toutes ces compétitions do të internationales. thonë c'est futjen e une Kosovës në të fédération, gjitha kompeticionet të ndërkombëtare. Është një federat që ka arrit faktikisht ka bërë një qasje shumë të mirë, domethënë me performancat e veta dhe sigurisht që ora domethënë nëse është e rrallë dhe bën edhe më prestigjioze. Domethënë duhet të jenë është një modele automatike që mund domethënë gjenerat mas gjenerate ato të mbesin në atë familje. Domethënë e legjitimizon me një farë mënyrë konceptin ton të ekskluzivitetit edhe gjithashtu hyrjen e vendit tuaj të Kosovës në suksesin ndërkombëtar. Kalojmë te përgjithësia e Kosovës, do të shalon ky koncept që është një koncept ekskluziv me cilin do të pajisin klientë të dëshirojnë ta kenë këtu, por edhe Federata e Futbollit të Kosovës, a ju motivon apo jo sa i përket sukseseve të tjera të Federatës së Futbollit të Kosovës? Për një kohë keni munguar për shkak të pandemisë, tash kemi pasur edhe po hy pak në sport, kemi pasur shortin sa i përket kualifikimit në kampionatin botror, është me interes për shikuesit tanë përveç konceptit të orës të dinë dhe mendimit tuaj sa i përket grupit ku ka tash për tash në Kosovë dhe si mendoni të isqasjeni këtij grupi që është ndër më të vështirët në kualifikimet e kampionatit botror. C'est vrai que Po, sigurisht. bon, moi je suis d'abord entraîneur de football et pas businessman. Unë jam trajner i futbollit, pikëpari, nuk jam biznismen, gjithsesi. Pouvoir participer Po, sigurisht që të marrim pjesë, të jem në një farë mënyrë ambasador i kësaj marke, de ce e produit-là. këtij produktit, nëse mund të them. Pour moi, c'était quelque chose Për mu de gjithashtu ka qenë diçka shumë logjike. qui rapportait un petit peu d'argent. Edhe nëse i sjell ndoshta edhe pak parë federatës, ndoshta për zhvillimin e federatës, Des jeunes, des sélections nationales. për seleksionet të rinjëve, për seleksionet kombëtare, është diçka shumë e rëndësishme për mua. C'est plus un symbole. Për mua është më shumë simbol, J'aimerais bien, sigurisht që do të doja peut-être un petit peu rêver, j'aimerais bien que mon équipe joue aussi bien que cette montre. që do të ndroja që lojtarët e mi të luajnë aq mirë sikurse mekanizmi i kësaj orës, J'aimerais bien që është e jashtëzakonshme, qu'élève son niveau encore. që të rritet niveli gjithmonë, po punojmë shumë, sigurisht është një imazh shumë i mirë L'équipe nationale të ekipit ton kombëtar. relativement jeune au niveau de la fédération. Jemi tri gjithsesi Et le développement s'est fait në nivel relativement të bien. federatës, po Cette déception, sigurisht kina zhvillu shumë mirë, po tash kohët e fundit ndoshta pak kina zhgënjur, po ka lëvizje të favorshme edhe për neve që ta shndrojmë ëndrrën tonë në realitet. mais je pense que l'équipe a montré Po besoj se ekipi visage, ka tregu një pasqyrë të mrekullueshme, ambassadeur që është një ambasador shumë e mirë i Kosovës në tërë botën. par exemple de ce match en Ju Angleterre. kujtohet në Angli kur kemi luajtur, kena humb 5-3, po të gjithë kanë pas entuziazëm shumë për performancën e lojtarëve kosovar. Pour moi, ça c'est important. Për mua kjo është shumë e rëndësishme. De participer à cette Mandej të marrim pjesë në këtë operacion comme ambassadeur. si ambasador, nëse mund të them. Je trouve que c'est relativement logique. Mu mendoj që është logjike, do të thonë edhe unë jam Très horloger, prej kësaj bote të ortarëve, marque de
do të thonë në vendin tim kemi shumë marka të mëdha, do të thonë të orave, dhe është një simbol shumë i rëndësishëm për mua. Besoj se të gjithë do të përfitojmë nga ky operacion. Po gjithsesi edhe një herë, do të thonë, po ju tregoj që jam seleksionues. Edhe për mua është shumë e rëndësishme që ekipi të funksionon shumë mirë. Edhe që lojtarët të jenë gjithsesi lojtarë shumë të mirë, që të luajnë së bashku, që të bashkohen, do të thonë të funksionon sa më mirë. Gjithsesi është shumë e logjikshëm që të jem këtu, por jo si biznismen, po si seleksionues të ekipit. Për mua ndërmarrja jeme janë lojtarë që duhen të punojnë së bashku edhe që duhet të prodhojnë diçka që të gjithë së bashku që do të jetë jashtëzakonshëm edhe për Kosovën. Edhe pse këtu, do të thonë, kemi një orë të jashtëzakonshëm me një numër të kufizuar të serisë. Unë mendoj që të mbrapa, do të thonë, është krejt populli i Kosovës, do të kemë entuziazmin. Do të thonë që na ka mungu më shumë ti, do të thonë fansat gjatë lojëve, do të thonë në Prishtinë kanë mungu shumë tifozat. Do të thonë gjithsesi kjo bën pjesë të gjithë zhvillimit të futbollit në Kosovë. Edhe shpresoj gjithsesi që të vazhdojmë të përmirësojmë futbollin edhe tek të rinjt me një seleksion të lojtarëve. Të gjitha operacionet të kontribuojnë, që janë shumë të rëndësishëm për Kosovën, mandej gjithashtu edhe për tregtinë, sigurisht mes Kosovës edhe Zvicrës, për sportin në përgjithësi në Kosovë. Zoti Shalom, me qenë se unë jam një adhurues i madh i futbollit, nuk po durohem pa ju pyetur. A do të përdorni pak një teknikë nga Pierre Dorosh për të qasur grupit ku fati ju ka vendosur në kualifikimin e kampionatit botëror? Keni një grup shumë të vështirë. Po, sigurisht nëse nismi prapë simbolit të orës, nëse e kthejmë tek futbolli, ora, nëse njëri prej elementeve që nuk funksionon si duhet, atëherë krejt ora nuk funksionon si duhet. Do thonë atë jo mundu, do me thonë të bëjnë në ekipin tonë që secili duhet të luajë për tjetrin, edhe besoj që ka qenë do me thonë betejë ime kryesore që do me thonë është në farë mënyrë, me thonë është ajo puna kryesore, fuqia jeme kryesore që jo mundu gjithmonë që të punon secili për tjetrin, në mënyrë që të kemi rezultate. Me thonë edhe ora është një shembull i shumë i mirë. Me thonë çdo detaj më i vogël është i rëndësishëm që ta kemi orën e saktë. Me thonë të gjitha elementet duhen të funksionojnë mirë dhe të funksionojnë një me tjetrin. Njëjtën gjë po i kërkoj edhe për ekipit futbollit. Për mua, nëse flasim për kualifikimin ku botnore, ju e keni pa edhe vetë grupin, është një grup shumë i vështirë. Por edhe një herë, kur kem fillu, në 2018 në mars, kemi fillu me një ëndër. Do me thonë situatën kundër Maqedonisë, nuk kena pas ndoshta ato rezultatet që kena prit, po i kena pranu, tash du të ëndroj. Tash është qëllimi i kualifikimit, po do të punojmë. E di që Spanja është ndër ekipet më të mira, do me thonë jena në një grup me ekipet ndër më të mira, po e di që Kosova ka potencial. Nuk duhet të kemi qëllimin do me thonë të kualifikimit, po duhet të kemi gjithmonë ëndra, duhet të punojmë. Do me thonë nëse punojmë mirë, nëse punojmë bashkë, ka mundësi, jemi të jashtëzakonshëm. Duhet të jemi të jashtëzakonshëm për të luftuar, ndoshta për vendin e dytë, deri në fund siç e kemi bërë, me thonë edhe më herët për kualifikime. Unë me padurim po pres, me thonë fazën e re të kualifikimit, po edhe një herë po shfrytëzoj. Do me thonë pas këtynve me më pak probleme shëndetësore sigurisht. Do me thonë me pas tifozat, do me thonë secili ka qef që të vjenë në stadium edhe kem nevojë, do me thonë elemente të tilla për ekipin.
Nëse e kemi këtë solidaritet, nëse e kemi këtë përgjegjësinë që do të punojmë të gjithë bashkë, sikur se ora, do të thonë që me funksionë mirë duhet të punojmë të gjithë bashkë. Edhe besoj që rezultati i Kosovës do të jetë interesant edhe kosovarët mund të jenë krenar me ekipin e saj në kombëtar dhe di që është shumë e rëndësishëm për vendin tuaj imazhin që jepet në futboll. Futboll do të thonë shumë e rëndësishëm për zhvillimin e Kosovës. Është diçka që më ka befasu ndoshta në fillim kur kam rrinë në Kosovë, duke menduar se do të trajnoj një ekip në krit normale në Kosovë me pak taktike, teknik, me seleksione, dhe kom kuptu që ishte më shumë se kaq. Do thonë këtë popullsia është shumë krenare, do thonë me ekipin e tij, me rezultatet e tij që më ka dhënë sigurisht edhe presion shtesë, po që është edhe një fat i jashtëzakonshëm. Sigurisht që lojtar kur s'kan me harru, do të thonë sigurisht do të jenë gjithmonë në shërbim të ekipit, sikur të gjitha elementet e orës, do të thonë është një simbol për mua shumë i fortë edhe do ta përsëris sigurisht, do t'ju them shumë shpesh edhe lojtarëve që kur të fillon pak edhe ora të jetë e njohur, do të thonë do t'ja u përsëris që është me rëndësi, do të thonë që të gjitha elementet të bëjnë një punë të jashtëzakonshëm, që të punojnë njëri për tjetrin në mënyrën më të mirën, sikurse ora. Faleminderit. Po kthehemi në studio zot Shajni. Ideja e krijimit të një qendre ku ju keni shumë anëtarë të cilët janë prodhues edhe merren me eksport, distribuimi është një problem për prodhuesit kosovar. Ideja e udhësisë ekonomike të Zvicrës Kosovës së bashku me zotin Berisha për të krijuar një qendër të distribuimit në kantonin Jura. Sa mund të funksionojë dhe si do të qasni ju si Aleancë Kosovare e Biznesit kësaj ideje? Ideja për krijimin e një qendre tregtare me prodhimet Kosovës në Zvicër është një nga idetë më të mira që pavarësisht prodhimet e Kosovës, të cilat i plotësojnë standardet, mund të gjenden të ardhmen atje. Kjo është një strehë e madhe që mund të themi për prodhuesit vendor. Ne si Aleancë e Biznesit në 2004 patëm fillue për hapjen e disa qendrave tregtare në Kosovë vetëm me prodhime vendi, por edhe i patëm hap disa, por ishte ideja që atëherë të marrim vetëm prodhime vendi dhe prodhime vendi nuk ishte mjaftueshme për të mbushur ato qendra. Tash Kosova në 2020 ka shumë prodhime, ka një asortiment të gjerë, atje mund të gjenden dhe mund të mbushet një përqindje madhe me prodhime të Kosovës, që konsumatorët kosovar i dojnë, diaspora jonë, po në anën tjetër edhe vetëm të tjerët që jetojnë atje, kanë dëshirë të shijojnë produktet e Ballkanit, posaçërisht madje në Kosovë. Tash përveç përfitimit të produkteve të kosovar, nëse disa prodhues, numri i madh i produkteve kosovar e bojnë nga një përfaqësi në një kanton të caktuar, përfitimi është dyanshëm. Sigurisht do të përfitojë edhe kantoni nga vetë aktiviteti i këtyre bizneseve atje. Natyrisht se bizneset e Kosovës tashmë Kosova është bërë treg i vogël për bizneset e Kosovës, sepse tash janë rrit bizneset e Kosovës, janë të marrë treg për çdo vit në Evropë. Zvicra i ka specifikat e veta, e cila i ka edhe legjislacionin ndryshe karshi vend të Bashkimit Evropian në vetë kategorinë e EFTA-s, sepse nuk është as në EFTA-s në Bashkimin Evropian, dhe prodhuesit vendore i plotësojnë standardet të cilat i kërkon Zvicra, i kërkon edhe Bashkimi Evropian. Gjitha këto Kosova ka disa preferenca tregtare për prodhuesit vendor të Kosovës, të cilët i plotësojnë standardet që të eksportohen pa taksa. Gjë që kjo është një mundësi e mirë, është një mundësi e madhe. Ne nga institucionet e shtetit, qeverisë të Kosovës, kemi kërkuar subvencionimin e eksportit. Nëse do të ndodhë diçka e tillë, atëherë qytetarët tonë, të cilët janë në Zvicër,
pavarësisht ku gjenden do të shkojnë ta vizitojnë atë qendër kur do të hapet, por edhe vetë qytetarët e shteteve tjera për rreth, siç janë Franca dhe vende të tjera, do të gjejnë asortiment të Kosovës së pari, po ai do të plotësohet edhe me asortiment tjera, qoftë edhe Shqipërisë, qoftë edhe vende të tjera, për cilën diaspora jonë kur vjen këtu e kemi pa që i mbush makinat me produkte të Kosovës për t'i bartë atje dhe shpesh kanë probleme në kalimin e kufijve. Tash nuk do të kenë mundësi, nuk do të kenë arsye t'i bartin, sepse me siguri që edhe atje do t'i gjejnë më të freskëta, edhe do t'i gjejnë me çmim të arsyeshëm prodhimet e Kosovës. Pra, kjo do të jetë një mundësi e mirë për prodhuesit vendor dhe prodhuesit vendor do të kanë një mundësi që s'kanë pas asnjëherë në Zvicër, sepse ne i eksportojmë prodhimet tona në disa qendra të ndryshme, por në një mënyrë të organizuar, sikur kjo janë disa vende në Gjermani, janë disa vende tash edhe në Austri që janë hap, por një lloj tillë ende nuk e ka askush. Neve nevojitet që t'i kemi njerëz tonë atje, që t'i kërkojmë prodhimet tona, që t'i ofrojnë prodhimet tona, që t'i promovojnë ato tek qytetarët dhe konsumatorët, jo vetëm shqiptarë atje, por për të gjithë që jetojnë atje. Zoti Sarkani, sa i përket idesë së bashkëpunimit mes Kosovës dhe Zvicrës, bota e biznesit nuk funksionon me përfitime të njëanshme. Është interes shumë i madh i prodhimeve kosovare që të eksportojnë atje, mirë po nëse disa nga korporatat e Kosovës bëjnë qendrën në kantonin Jura, a mund të shihet kjo si një interes i vetë kantonit dhe rrethinës për shkak të aktivitetit që bëjnë këto biznese atje? Je peux répondre? Oui, je pense que vous pouvez répondre. Je peux donner ma réponse? Je vous entends pas. Pyetja është për zotin Sarkani. Oui, monsieur Sarkani, vous pouvez répondre. Ah, d'accord. Excusez-moi, je ne vous ai pas entendu. Non, exactement, c'est Po, le but du sigurisht, jeu. qëllimi është edhe ashtu siç thash prej fillimit, që të përforcohet struktura ekonomike të të dy vendeve, të kriju vendet punës në dy vende, domethënë, siç edhe thash edhe në hyrje të diskutimit. Domethënë, gjithsesi që të kemi infrastruktura ekonomike për me përmirësu, për me lehtësu ndoshta edhe krijimin e vendeve të punës në vendin tuaj dhe në vendin tonë, që do të thonë është gjithmonë qëllimi të gjitha odëve ekonomike, është diçka që do të thonë është ABC-ja, do të thonë puna kryesore të odëve ekonomike është gjithmonë me zhvillu strukturën ekonomike të vendeve, edhe mos të ketë një disbalancë në mes dy vendeve. Do të thonë gjithmonë qëllimi është të rritën në mënyrë sa maksimale me marrëdhënie të mëdha të rëndësishme në mes kompanive. Siç e tha zoti Epito, kur e kanë tregu orën, do të thonë e kom kuptu, do të thonë që ka një mundësi shumë të mire që të bëjmë diçka shumë të mirë me federatën, edhe që është një produkt, do të thonë luksos, që është teknologjia më e lartë. Do të thonë është si koncept i përgjithshëm të biznesit, sigurisht në mes Kosovës edhe Zvicrës. Zoti Alaj, si do të vazhdojnë në konkretizimin apo finalizimin e idesë së bashkëpunimit në mes Kosovës dhe Zvicrës? Zoti Shahini ju dha një përkrahje të madhe dhe e vlerësoi si një ide jashtëzakonisht e mirë për arsye se mënyra e distribuimit të produkteve kosovare shkon në mënyrë ad hoc, mirë po jo përmes të qendrës siç është ideja juaj. Kisha me plësu që në këtë qendër të distribuimit nuk do të ketë vetëm produkte ushqimore, do të ketë edhe produkte për mobiliri apo industriale sa përket ndërtimit. Kështu që prodhimet industriale apo
automobilisht mund ta kenë edhe showroomin e vet aty. Edhe ku mund t'i prezantojnë prodhimet e tyre në këtë qendër. Bashkëpunimi edhe projekti si është menduar që do të kemi specialistë atje që do të merren si me prezantimin e produkteve, po ashtu edhe me distribuimin e produkteve në qendra tregtare apo në rrjetet markete. Qëllimi jonë është që prodhimet kosovare që plotësojnë standardet, natyrisht që plotësojnë standardet e tregut zvicran, të mund t'i distribuojmë sa më shumë në këto rrjetet e marketeve, apo duke mos janë anashkaluar edhe këto marketet e vogla që janë zakonisht në tradita balkanike. Jem duke shkuar nga fundi i misionit, do të kërkoja një mendim të fundit për të gjitha këto që u diskutuan në mision, si për idenë e orës, ashtu edhe për idenë e biznesit, së pari nga sektori i Kosovës, zoti Shalam, andej Monsieur Jacques Pito, edhe nga zoti Sarkani, pasi që jemi duke përmbledhur realizimin e këtij emisioni. Nga një mesazh tuaj të fundit edhe për idenë e orës, por edhe për idenë e bashkëpunimit në mes të Kosovës dhe Zvicrës. Écoutez, vous avez tout bien résumé, ou ils ont bien résumé les participants. Shumë mirë është përmbledh gjithçka, mendoj, mes ora, domethënë është luksoze, është e veçantë, madje bashkëpunimi në mes ndërmarrjeve kosovare, ndërmarrjeve zvicrane. Domethënë me këtë rast më specifik në kantonin e Juras, që është parimin, princimin që e kena domethënë me përmirësuar në maksimum kapacitetin ekonomike, sidomos në Kosovë, që ka nevojë ndoshta. Domethënë që në mënyrë që të mbeten, të krijohen vendet punës për të ri, që të mos të emigrojnë, të mos largohen prej vendit. Faleminderit zoti Shalon. Po ju presim me padorim për t'ju rikthyer udhëheqës përfaqësues të Kosovës, mirë po cili është mesazhi juaj sa vërtet kësaj ideje për edhe bashkëpunimit në përgjithësi për fund të emisionit. Gjithsesi e don me shumë qef, po e pres kthimin tim në Kosovë. Edhe po e ndjej, domethënë. Këtu në Kosovë këtu në Zvicër ka shumë kosovar dhe po e vrej që janë shumë krenar, domethënë me ekipin e tyre kombëtare. Besoj se ky bashkëpunim është diçka shumë e rëndësishme për Kosovën, po gjithashtu për diasporën e Kosovës. Si shihë, domethënë ekipi jonë kombëtar është gjitha andej nëpër Evropë lojtar, nëse e kanë, edhe pse nuk luajnë domethënë në Kosovë, nëse kanë zgjedhur vetë që të vinë të luajnë për ekipin kombëtar, është diçka shumë e rëndësishme, kanë ditë të ruajnë domethënë rrënjët e tyre, kanë mbetur të lidhur me familjet e tyre kosovare dhe besoj që është diçka që e bën këtë ekip të Kosovës, edhe e bën Kosovën diçka një vend, një ekip speciale, të veçantë. Edhe unë gjithsesi jam shumë i lumtur, shumë i kënaqur dhe e falenderoj federatën që na ka dhënë këtë mundësinë që të trajnoj këtë ekip. Po i falenderoj gjithsesi edhe lojtarët për punën, për përfshirjen e tyre, për përfaqësimin e tyre, të vendit të tyre në kretë Evropën, dhe në Shtetet e Bashkuara dhe në vende të tjera. Edhe sigurisht që jam shumë me padurim, do me thonë pres që ta vazhdoj këtë avanturën, që është një mision shumë i vështirë sigurisht, po që do t'jetë me shumë pasion, do me thonë kualifikime, do me thonë këto lojnat, këto, do me thonë po shpresoj që do të përjetojmë gjithsesi momente të shumë të mira me publikun, me tifozët, me tifozat zvicran që vinë në Kosovë për me shiqu lojën, parlamentani, do me thonë, është shumë të tjerë, me thonë, para ekranëve dhe shije që ka një dashuri të madhe, edhe me padurim pres që të vijë edhe të përgatisë ekipin, muaji i mars do t'jetë një avanture e jashtëzakonshme, dhe shpresoj që ekipi i futbollit
do të jetë një ambasador shumë i mirë për këto marrëdhëniet të Kosovës me të gjitha vendet të Evropës, edhe me vendin tonë, me Zvicrën. Sigurisht që Zvicra ka marrëdhënie të jashtëzakonshme me Kosovën. Unë e ndjej sigurisht atë. Është diçka do të doja, do të ëndroja ta sjellë Kosovën deri në kupën botërore. Do shta është një ndërmarrje shumë e komplikume, sikurse ora faktikisht, e cila është para parë si imazh, si koncept, si simbol për këtë operacion ndoshta. Po shpresojmë që dëshira juaj të bëhet realitet. Unë gëzohem së pari që ju jeni mirë me shëndet të keni kaluar një sfidë pas infektimit me virus. Monsieur Jacques Pito, do doja që edhe ora juaj të na sjell fat dhe përveç që të jetë ekskluzive të konsiderohet edhe historike dhe të kualifikohem në një kompeticion të masë që është kampionati botëror. Mendimi juaj për fund sa i përket konceptit të orës dhe bashkëpunimit. Unë uroj se kjo orë e jashtëzakonshme me simbolin e Kosovës do t'ju sjellë fat gjithsesi vendit tuaj në të gjitha sferat dhe në veçanti sigurisht edhe për ekipin tuaj të futbollit, edhe duke uruar që të përmes shitjes të kësaj ore, që të mbështesim edhe projektet e ardhshme të federatës dhe ti uroj edhe fat seleksionuesit ju, i cili ka lindë në këtë vend dhe që është shoku, miku im për një kohë shumë të gjatë. Ju uroj shumë fat, suksese vendit tuaj, se ekipit, vendit edhe orës. Faleminderit shumë ju të dyve. Unë do dëshiroj të falenderoj të tre bashkëbiseduesit tonë në Zvicër, Monsieur Sarkani, Monsieur Chalon e Monsieur Jacques Pito. Merci beaucoup. Faleminderit shumë, të nderuar shikues, mirupafshim.